gjithëve, ja ku jemi sërish me një video tjetër, me një video të radhës dhe jemi përsëri në një ndër panajirët më të mëdha dhe më të fuqishme të Turqisë dhe qytetit Stambollit. Jemi në panajirën e dritareve dhe të dyerve, PVC ose alumin, një ndër panajirët më të rëndësishme të organizuar në Republikën e Turqisë dhe qytetin e Stambollit. Ne kemi Zulfi Kazani këtu. Zulfi Kazani është nga Peshkopia, është një ndërmarrës i cili prodhon dyer dhe dritare, njëkohësisht merr dhe me tregtinë e makinerive të dyerve dhe dritareve PVC dhe aluminit. Por më tepër po ja zgjas. Mirë se keni ardhur. Se gjeta. Uroj që jeni mirë dhe përshtypjet që keni për panajirin. Panajiri dhe ishte një sukses për mua për shembull, dhe unë e kontaktova me shumë njerëz këtu dhe bisedova dhe gjeta mbështetje dhe po ashtu ishte me shumë interes për mua. Si nga ona e dhe për materialet dyre dritare dhe edhe për makineri gjithashtu. Dhe shpresoj që të kemi një bashkëpunim. Dhe më kanë ofruar gjithmonë shumë mbështetje dhe bashkëpunim, kërkonin gjithmonë. Edhe ne çmimet janë të mira dhe shpresojmë të punojmë. Ishte një sukses për mua. Kam pa shumë, për shembull që janë ca modele të reja, për shembull si në PVC, si në alumin, ngritje rreshtitje, pastaj kalojmë ke makinerit, kanë modele të reja dhe me teknologji super të avancuar. A ke një mesazh për të gjithë shqiptarët e Shqipërisë, domthonë rreth Turqisë, Stambollit dhe për këtë panajir, domthonë çfarë do të thojë atyre dhe klientave tuaj që ju keni? Unë për do të rekomendoja për shembull seminaret për panajirët, se i quajmë duhet të vizitoni gjithmonë se ka shumë duhet pikpamje në shikim edhe mundësi për shembull se gjithmonë duhet të jesh një hap përpara. Ku mund të gjejnë klientët e juaj? Ato që kanë interes, qofshin për makineri, qofshin edhe për dyert dritare, ku ju gjejnë juve? Ne ndodhemi në Tiranë, në Vorë, rruga dytësore. Atje për shembull mund të kontaktojmë, kemi magazinën, dyqanin tonë dhe gjithashtu për dyert dritare jemi aktualisht vetëm në rrethin e Tiprës. Ne punojmë në plastik Rehau dhe kemi ekskluzivitetin për zonën e Tiprës, Burrel, Buqis, Peshkopi për të tre rrethet. Leonardi është një djalë i mirë dhe unë kam bashkëpunuar shumë kohë me Leonardin dhe nuk e ndroj me njëri tjetër. Faleminderit. Atëherë unë uroj gjithë atyre shqiptarëve që kanë dëshirë ta vizitojnë Turqinë dhe që kanë vizituar dhe që kanë marrëdhënie biznesi ose që duan të krijojnë marrëdhënie biznesi, janë të mirëpritur. Për çdo lloj shërbimi që ata kanë nevojë, thjesht vetëm qoftë me rekomandim, qoftë nëpërmjet kontaktit digital, shumë kollaj mund ta gjeni. Ju uroj gjithë mirat, mirupafshim.